Ti. Dobro. Po pakën edhe e pranojnë. Në pranë që janë të këtë. Ka njërës këshu. Po tonë, qëta probleme keni? Të shikojë si u bësot këmë. Unë jam lider. Kushtë e ti e vartës? Unë jam lider. E nga dhe ju shte da? Ua, thash me vetë. Ajde, lider. Kushtë e një ting në finale. Hajde Romeo, hajde të liderat Romeo, mos të se e finalist, hajde të liderat, hajde të finalistit. Hajde Romeo, do të meritosh të gjenë Romeo. Po që ka në po, që i ka po pompe? Po deda, po që a keni? Me që a duar? Po meriton? Thuaj ka kry, thuaj o deda, se është fjallie dedes, ka kry, thuaj. Ka kry, ka kry o deda, ka kry, thuaj. Ka kry, po ka votu, ka maru biku, ka po votu njerëzit, thuaj, ka kry. Thuaj e qiko, si se atë dhe dhe. Ja farsh ma herë. Ka kry, thuaj. Ma herë atë. Kun, i ka kry? Jo, si u më thonë, i ka kry, po thash, maroj biku, se e thash, se kanë thonë para 5 ditë, kanë maru. U shkry. Mu kanë erësu sy që ta është me t'kallëzut drejtë rëmë e pak. Kraho pe lypë me ndru. Ha? Po ma lypë pa krahon me ndru, po si më... Po, ha? Po ti e kësë uzat. Po jore, mos e zdo të zëgjimi pasaj. Po jore, shumë t'u fletë, ja. Kjedi në vret në... 5 minuta later. Kjere, bebe... Kjë thamë si më t'u fletë, se s'kom gjumë heqë. Asun. O Demi. Po ngrem vetat me majtë sytë hapë. O Demi. O Demi, o kavallon. Po vendroj pa kronë, mamani. Po që kesin bajnë me mua betat? Mamani ritmi në babi. Bajnë një ritmi në kanalin. Në kanalin një dhe dë. Bajnë një ritmi në ba. Fjeshtë... O, ba, ba. Pik jak jem pa gjumë. O, o, o. Shkoj jo këshu edhe më shkoj të dojnë. Bravo, shpirë, që t'je 3 vjeqe. Ty së ndodhë, dhe? Nuk luaj me ati gjinu shumë. Se bëj. Qaj kohë. S'lun ti me këto gjëti, me qa s'lun? Me qa lun. Që e këtë djatë i më rëndasë, të do friberi fjerë. A tash sot për adilës? A tash sot për Erra me bot debat, Elone. Po vash duhet ju ina në debat. O e gla, o e gla, ku e kjerë lënë? O e gla, tani, o është mashtrus dhe thashe të me gji ose ka vlera, të dyja së më rrimu. Po, zëme. Okej? Të dyja nuk më rrinesh. Jo erda, jo erda atje, une. Nuk më rrinesh, zëme. Jam ka të qefë një me. Fërë, gjohë. Të zgjohë, unë meritën, babë. Të ndërëm, të rëmë, të shkova e këtë anë shpëndaqë. Manikona. O, ju shkova atje në debatë. Manikona. Ju erda, bre, ej! Ju erda, ja u kalzova qefin në ne. Ja u kalzova qefin, po e vazhdut. Ju erda, baba Roka. Ja fryti qirat.
Uf, që shumë kapi për një sekund vetëm. Gjumë, pa gjumë, ej, ej. Fut një kola, se ka kafein, se di kafe se pi. Fut një kola, se ka kafein kjo. Ose një 82. Ose 82. Na shet direkt, babi. Nuk ka vend që s'na ka kamera. Qëkaj t'ja prishe debatën. Qëfar po ndodhë në këndin e Coca-Cola-s? Komo do. Se jeme atë. Ca? Êshtë komo do se jeme atë gjënë aty. Ndrojmë që kam bjën do se... Sështë buta si venë aty, si divani për shemë. Po ngellem aty më shpirt. Do hypë është aty meritonë, edhe unë du t'hypi. Do rritë, do hypë është aty. Të manë? Nuk të manë, do fu si ujë. Mu e majti tje. Ta siguroj unë. Një më bësi vëqë, prapë. Nuk të manë, jo plë. Fjesta, kafe... Zgjohë me rritonë më thaj, për një sekund vetë, më kesh. Ka një dhe sike. Ma, miku kremin, për të shi qaj ke boti me? Ti e ke bo këtë punë me rritonë? Po bre, unë jam shkatra që unë e prishe qdo të... Ti e ke bo këtë punë me rritonë? Kjo është për të hedhë, thash? Më falë, ja, së është për të hedhë. Shisi është, sepse unë prishe qdo të gjithë, ta dish. Shisi e ke bo? Unë shkatraj qdo të Skandal me rritonë, nuk e di, do më thënë që bëmë shumë. E di, hejdi zgjohët të të, zgjohët. Vesh lodha shkotë. Meritonë, më mungojnë shërët me ti, meritonë, që... I kena mbyllë, hejdi. I kemi mbyllë, a? Sot e për gjithë mundë. Më mungojnë, në meritonë, të që qësë shqipe. Na i ditë lindje, na i fejës, na i herë, kur të mardoni, kur të vejoni, kur të bëni qëtë, na i dorë, na i drejtë, po. Sa dhe 200 ditë, 200 vjetë. Më baroj hedi, u sharum. Qa patëm këtë kuptime, i sharum. Pa që. Një si më duke një që të dy plakë, se ata së thashe të emergjin të liqeni, që mbaj në gojë gjithë lajgjën. Ato shkopat të do.